Pse? Sepse qytetari i Kosovës ballafaqohet me shtrajtim kosto rritëse të vazhdueshme të energjisë elektrike, të jetës, produkteve bazike, edhe Albin Kurti Edhe me 28 dhjetor janë konë shtrejt qëto. Edhe me 28 Po e kanë votu. Edhe me 28 dhjetor. Po e kanë votu. Edhe me 28 dhjetor janë konë shtrejt, edhe me 28 dhjetor e ka votu, sepse ka prodhu krizën vazhdimësi, ka kryetar kuvendi, s'ka kryetar kuvendi, po bllokon ai, po bllokon ky, ka president, s'ka president. A po do me thonë që qytetari voton krizën, a? Jo, po du me thonë çfarë dobie ka për qytetarin e Kosovës me u merr me këto tema. Jo more, ti je kryeministër, më kallzu mu, më ma bo jetën më të mirë, më ma rrit mirëqenien, me bo projekte edhe infrastrukturore, edhe projekte tjera, me i maru çerdhet për cilat ke premtu se do të maru. Që ju jeni fajtor pse po shkojmë në zgjedhje. Mi po ndërtu se se kena vet. Mi ndërtu me cilin qytetar foli? Mi ndërtu me 7 qershor na tregon. Jo, me kon kime fol, me kon foli. Veç po du me dhon arsyen pse në vazhdimsi ka prodhu kriza. Ky ardh në pushtet nuk bëj negociata, ka thonë. Nuk bëj negociata me Serbi pa kërku folje, pa i prut pagjetnit. A ka bo negociata zotri Ramaboja? A u shku në takim Albin Kurti me Vučićin? A u taku? A ka kërku folje Serbia? A i ka kthy pagjetnit? Ky ka thonë, duhet me u ndërprej privatizimi. A u ndërprej privatizimi, zotri Ramaboja? Ti s'po përgjigjesh në pyetjet mia, ti tash po vazhdon me retorikë. Ka me eliminu, ka me eliminu, o leta Shaqir po. Tota, ky ka thonë ka me eliminu. Abuzues të votës i ke në listë. Ky ka thonë ka me eliminu TVSH-n prej miellit, prej bukës, prej qumshtit, prej vojit. E ka eliminu TVSH-n prej këtyre produkteve. Ky ka fol për investimet huja direkte. Të lutna në investim të huj direkt ma përmend që ka pru ky njeri që 6 vjet në Kosovë. Se ka thonë nuk po vinë investimet të huja direkte, se këta që janë pushtet py lypin ryshfet, pe bojnë këto, pe bojnë ato. Ky ka thonë kam i qu hajnat në burg. Gjoma një hajn që e ka qu në burg. Ky ka thonë kam e bo investime në arsim, për ka cështë kam i bo 160 çerdhe. Numërami veç 10. Jo 160. Jo, 64 i numëroj unë. Jo, 10 numërami. Që shkrujmi numra 10. Ky ka thonë 64, ju veç 4 i keni bërë. Ky ka thonë, jo 4 e kom bo veç në Mitrovicë. Ky ka thonë, ky ka Kosovën vetëm 4 i keni bërë. Për 4 vjet Mitrovicë, ç'tash ti përmeni. Ky ka thonë, kam i bo banesat sociale, që një i ri e re, kur martohet, me ardhë në shtet, me e marrë banesën edhe me shku. Në Istog është në përfundim e sipër, në Gjilan është tu punue. Po, projekti po vazhdon. Që tash ja ka nis, a? Jo, që 6 vjet kryeministër. Jo, tash prejnë në shirita. Që 6 vjet kryeministër. Është e mundshme që çdo ditë ja u prejnë në Istog. Ky.